A është u kthy fakulteti me një pasarel të modës? Po, sinqerisht pak po. Fakulteti mo s'është veç për libra, po është vëllë si një farë pasarele ku secili po don me shpreh sjelljen e vet. Unë jam Leoni, edhe ky është mendimi jam. A pajtohesh me këtë mendim ajo të bë kuj s'pja për asaj pune. Ik marrë ti. Veshja gjithmonë të hapin një farë konfidence, sidomos kur tish në prezantim. I vesh pantollat, maicën, setrën, edhe del me prezantu sikur më kon ai asistentin ai profes. Është edhe pjesa tjetër ku sharapi provimit, po s'ka gale se do kisha mirë. A dini se kur vin pikpyetjet e mëdha dhe ku është problemi më i madh? Kur ça me vesh bëhet presion edhe duhesh më duk perfekt çdo ditë. Mundëtin më kallzu disa herë do veshin fakultetin tem isha të prumë, sidomos te vajzat, e sidomos sa ato të vitit të parë që dojnë me ran sy. Sorry, not sorry. Në fund ditës ki mu vlerësu për qatë informacion që tjetu e marrë, jo se qa ki veshsa. Nuk jam të synu kërkan, po veç duhet më ndosh shapi për shqeqirit. Për më shumë këshilla, të mendimit lirë, në bëni follow faqen tonë. Që një mirën tjetër.